Nahumi, kapitulli 1. Profecia mbi Niniven, libri vegimit të Nahumit nga Elkoshi. Zoti është një perëndi xheloz dhe akmarrës. Zoti është akmarrës dhe plot tërbim. Zoti akmerret me kundërshtarët e tij dhe ruan zemërimin për miqtë e tij. Zoti është i ngadalshëm në zemërim dhe pushtet madh, por nuk e lë pa ndëshkuar as pak të ligun. Zoti vazhdon rrugën e tij në shakullin dhe në furtun dhe rret janë pluri këmbëve të tij. A e qërton rënd detin dhe e than, i bënd të thanë të gjithë lumejnët. Bashani dhe Karmeli thahen dhe lulja Libanit fishket. Male dridhen para ti, kodra treten, në pranit të ti toga ngrihet, po, bota dhe tërbanorët e saj. Kush mund të rezistoj për para indinjatës e ti dhe kush mund të duroj zjarën e zemrimit të ti? Tërbimi i ti derdhe si zjarë dhe shkëmbint janë prej ti të thërmuara. Zoti është i mirë, është një fortes në ditën e fatkecisë. A i një ata që kërkojnë strejt e ka i. Por me një përmbytje të madhe a i do të krye një shkatërrim të plotë të vendit të ti, dhe armisht e ti do të përndiqen nga terri. Çfarë projektoni kundër Zotit? A i do të krye një shkatërrim të plotë. Fatkeqësia nuk do të ndodhë dy herë. Edhe si kur të ishin si ferrat e dendur dhe të derën nga vera që kanë pirë, ata do të glabëronë si kashta fare e thatë. Prej teje doli a i që ka kurdisur të keqen kundër Zotit, a i që ka konceptuar ligësinë. Kështu thot Zoti, edhe sikur të ishin plot forcë dhe të shumt, do të kositen dhe do të zhduken. Ndonë se të kam pikëlluar, nuk do të të pikëlloj ma. Tani do të thyë zjedhen e ti nga trupi ytë dhe do të shku lidhjet e tua. Por lidhur me ty Zoti ka dhënë këto urdhër, emrit nuk do të përjetësohet ma. Nga tempulli perëndive të tua do të zhdu figurat e gdhendura dhe ato të derdhura. Do të të përgatis varrin, si e neveriqëm. Jam bi male këmbët e ati që njofton lajme të mira dhe që shpallë paqen. Kremto festat e tua solemne, o judë, plotëso betimet e tua, sepse i ligu nuk du të kaloj mënë me steje. A i du të shfarose të krejtë.